Çorapet. Ama nuk pa jo shkon njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat M'duket s'keni ngju hala për çuçkat Ka Peledio? Mirëmbrëma, telespektator të nderuar, mirë se na keni ardhur në episodin e tretë të Natcastit po çuçkat. Mirëmbrëma, misafir të nderuar, mirë se na shifni, se nuk na kanë ardhur askund, po ne u kina shku në ekranet. Faleminderit. Sila, Po urdhoni. me që jemi ke mirë se kini vini. Sheve si zdrejtan. E gjumasa. Sheve njëre. Ali, Konduragic, Pantul Sakic. Të lutem. Mashallah, mashallah, fake qon ke po. Një duar trokitje për Lili. Mashallah. ma. Nderimet e mia. Special, special një veshme. Qysh o thona? Si zakonisht premteve unë veshem kështu. Po, e premte. Ju e dini për për ato që s'e din, mendoj. Po. Se unë nuk jam komunist si ti shoku këtu. Si vishet vetëm të hënave bukur. Unë kam vendosur të vishem të premte. Edhe ke e ke përmisuar edhe gjuhën e ke përmisuar. Të lutem, të lutem. Simbas Faleminderit, kritikave, a? Simbas kritikave. Si ngjihesh, ë, si të shkon ë, koha, qysh thot populli, Mendoj ndjehem mrekullueshëm. Me vërtet? Mrekullueshëm. Si një Mashallah. mini superstar. Ndjehem. mini superstar, a? From Gostivar. From Gostivar. Mashallah, mashallah. Ta Prej- kam zilil halli. Faleminderit, edhe unë juve, po ashtu, gjithashtu. Prej 7 deri 70 grup moshat, kush më shohin na përsher, përshëndesin, Ashtu, a? Folin. Qysh thon Alili Çuçkave o kthej në më lavdërojnë në sken. Ashtu, Se a? jemi humbur, goxha kohë. Mashallah, mashallah. A ngjon regjia qysh thot ki? E, mrekullueshëm. Enjoy, enjoy, Unë mendoj enjoy. ndjehem mirë. Aha, Njerëzit lavdërojnë, apin lavdata. ashtu. Apin, a? A kritika? A kritika ki e Po bana? do kush ka anë kritika. Që për shembull unë kum lexu disa komente ë për punën Kritikore? e që ti shkopit. Të. Që jo puna, që nga ti shkopit? Po A di- mirë, ma kujtove Alil. A dhe vendosish këtë cëlla durë të e majnë shkopin as që i ki halli. Adis, une kam edhe ca shok Ë? si jon pa sherr hiç. Hiç, hiç pa zherja. Respekte për shokët. Më kanë thonë se e roki fort këtë shkopin. Ama unë kom vendos sot këtë shkopin dhe ta lidhi me një tërkus. Ashtu? Ne dhe e loj me një qështë se e kisha shtrëngo fort dhe e loj ma. A, a pse e lidhën kecën? Kecën? Kejcën ki, kejcën. Ka dalë. Prit pak, prit, prit, prit. Përpara se ta lidhish, a mund të na shpjegosh për çish mund ta përdorish për tjetër sen shkopin? Abe është një shkop magjik, multifunksional. Mendoj këtë mund ta përdorish ene ti pastrojsh veshët. Ashtu, a? No. Po, masi që po në ashtu, atëherë lind pyetja, sa i madh duhet të jetë veshi për të qenë bire veshit aq? Që që kaç? No. E lojmë regjia, më na kaçe Zoroja. Lidhe, lidhe Hajde, Zoron. no, Zoro. Zoron. Lije Faleminderit. Zoro. Lini shkopin. Si tora, lini lae. Zoron se është momenti. Oh, u hap gate-i. Gate-i. Mendoj iftari u çol, giveaway u mshol, është koha Ah, që po. ta japim ne Dhuratën. Dhuratën, po, aparatin me Ta mbajmë fjalën. Dhe vë dhëm fjalën se ne shkojmë me analog. Analog. Analog si Po, ruçmo. vaket. Tele bingo, bingo, që ku janë Pinko emrat. Gostivaras. Ai ke preki Po, të po, emrat. ki të emrat, Se prit se trani më emër rani. regjia. Të lutem, të kemi Regjia. transparencë. E, tash unë i kom të kit emrat, e preme. Po, A si. di si ka një kova që, unë do t'ja çoj emrat ke kova. A mund ta kallzoj kovën une? Kallzoje. Përderisa ja ku është koha? Ku e gjetët? Kova, o bush. Kovën. Kove thjesht O, vëlla, bish. kova. Sa i përket kovës, koha është e mbushur me këto emrat të Dhe cilat na mbiemrat. kanë. Dhe mbiemrat të cilat na kanë shkruajt, por une për te kom marrë do syzeza, Halil, ti vëndësh. Janë syzeza Janë syzera pa bira. me lule bardha. Hajde Lili vendoj si Unë zë të do t'i qofin vendoj pjafën. këto syze. Hajde, Halil, ti duhet t'i vendosish syzezat dhe T'i ta vendosim. zgjedhish fitusin me duar të pastra. A Hajde, kallzojnë para. njërë dorën? Si ato. Mm, A, prit pak, shumë. taram. Taram tish. Përpara se ta zgjedhish ë, fitusin Halil, a mund të të pes një sen? Urno, Adis, Pse gjeli kur këndon i mshel sejt? pse? Se e din këngën përmendsh. Okej, Unë kur okej. i mshel sejt ma i mençët jo Madis. Ashtu, a? Bon të të bëj unë të një pyetje. Ajde, bue. Pse gjeli nuk ka dur? Nuk e di, vali. Pse pula nuk ka meme? Më radi Ki se. sonte është. Nale pule, nale gjelin, kape Kape Ali, shkopin përzie ma jep pak, dorën. Përzie, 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 Prit ta- përzie O, po. Ka dale më Zorën, krejt se zorën, Zoroja. zorën e Ka arra. dale, Se kaçën. Ta përzi para kamerës, një më Alin. Përzie, përzie E përzi. Unë jom atë ku isha regjia. Po, Po, po. te gjere dorën. Nuk e ca pata. Një në dorë. Zgjidhe. Hajde. Hajde, qafim një Ha bakallëm. Opa. Urdhroni. Hajde, Adis Fitues është Agim Idrizi. Ah, Agim Idrizi, respekt A jemi për në Agim fokus Idrizin. kamera? Po, po, Agim Idrizi Prej të afrohet qëtu ke kjo, këto, këto Ke kjo këto? A jam në rregull? Nuk je bash në rregull, ama në Agim Idrizi Agim E, Idrizi. E, nale Me A, jo- A, bomba, që një dorë tërkiqe Gimo ja fiton Një aparat Gimo do ta kontaktoj unë personalisht nga faqet e çuçkave edhe do t'ja tregoj se ku si qysh pse Halil si duket na Ali, se të harot, Unë se di si o rendi këto te. Iqi me ato si dush maje në pak, Ali, nuk ka problem. Iqi ato mendoj syzat njerë ktheu në origjinë, hajde. Ene të lutem, të lutem shumë Halil. Kthehe gostivarçe se na morëm qafë me gjuhën letrare. Po se njerëz. nuk të kuptim ne, nuk qerit mo. Në rregullina. Ashtu? Me Faleminderit. që më ka dorë e bënit veten, unë e shoh se Orit Sajla mas. Po, rejt sajla, bobur. Sajla na u rejt na u bo stup. Bereqet. Okej. Kemi ne dy firma tjera plus te Sajla e sponsorave, e cila njëra është Agram Construction. A be thke e gostivarçe? Fke be vlla shqip. E, cila, me cila, ke cila thke, vlla. Agram Construction është njëna. A, që është? A, shet zgrada banesa, Mushe, ka boni mushe. zgrad, Mushe, mushe. quhet La Luna Di. La Luna Atë Di, shet banesa. Bravo. Kush don bje banesa? E ne të more 5% popust aty, le shkone, le thote, mu më kanë qo çuçkat. Me një lavë goje. Ka dale pak regjia, këtu Okej. unë du të ndërhy. Okej. Të një mund të thate, mund të renem ka të shumë çuçkat. Banesën le e more. Le rena. Le rena, le more. Le rena, banesën. hajde bëhet me Le banesë. shëndet ta mbane, 5% Okej. popust, rregull e kina po. Do me thonë kini drejtën e trenin. S'ka gale, vetëm banesën merr njën. E në egzoft. Atëherë shkem ke sponsori numër 2. Regjia ma lisho efektin njerë, në fakt okej. sponsori i tretë, se gëbim shtypi. Gëbim. Durmotors, aeroplani në qiell. Ju të gjithë që keni frikë të udhtoni me aeroplan, shkoni për toke me Durmotorsi. Bravo Adi. Që po do me thonë? Në ajër Airbus, në troll Durmotus. E respekt për Durmotursin, ndërsa ne kemi edhe dy partner tjerë, të cilët do t'i shihni në ekran. Uh, unë kom një thënie për Halilin. Halil, tavan zarm, Peshkun vurtok. Ke burimi 3. Përshëndetje për përshëndetje për burimin 3. Respekt. Apo para se të shkoni ke burimi 3, duhet një kontroll. E, Ke mjeku. që të Do analiza Do analiza, do kontrolla. Dhe për këtë kemi poliklinika. po, Poliklinik Europe Medical. Përshëndesim Docin. Në me thonë hapni sejt, kontrolloni se shëndeti jo. Gjithçka, luks është shëndet. Po, shëndet jo Luks, ajo, ma prima. luks pikidve. Me që jemi ke shëndeti, luksi, ato unë kom një pyetje shumë specifike për ju. Sot, Hajde de. Hajde urdhno, regjia. një sekond se s'ma kam pa ftejrën to. Oh. I ka marrë malli thue, jalla hopa. Hello, hello, hello. Pyetja specifike për ju sot çuçkallues të dashur është: Çuçkatator. A jemi në zort për luks a për sende elementare? Hm. No bakallo. Unë mendoj se jena mëzort për luks. Unë mendoj se ki nuk ka te. Ka mendime të veçanta që shoku. im. No, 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 ki definitiv nuk ka te. Unë mendoj se jena mëzort moth për luks. Si bën zart mort për luks. Zot moth jena për luks. Zot moth jena për luks, se kine ki gjërat elementare i kina. Regjia ne kina problem me simitin, ki luksin më përmendën. No, be nuk ke problem me simitin, 200 fora i ke në përsherë. Nuk ke problem ti me Nëse, ajo simitin, është po ke kushtimisht probleme thonë. me luksin. Me luksin, me luksin. Zot ne i dashur, ne kina ponët pjoni, kina ti ma përmend luksi, ku i kina me hallet ne për luks, o Ali. Ne po na mungon neve luksi se ne gjërat elementare i kina be Adis. Luksin se kina. Ka dalë se vëlla. këtu prej Ki pak. ki prej. ki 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 ka largo. Një sekond, një sekond, se këtu ka një keq kuptim. Sa shati. Unë sa e shoh. Të luks gjë elementare. Pyetja ime, a jemi- a jemi më zort për luks apo për gjë elementare? Unë thom jena zor për luks. Okej, Unë ama- thëm për gjë elementare be vëlla. Okej, o, ama definon Japonën ç'nën kupton për shembull te Alil me me sende luks. Kush o luks për te? Për mu luks është për shembull Tom Li Lopës. Shumë prost. Tom Li Lopës luks. Vëlla lukso, lukso, Tom Li Lopës. Për shembull Patligjoni, shpejës. Lukso është. Ashtu, a? S'ka patligjon shpeje mo. Spec shpeje nuk ka mo. Po. Kitë shkojmë i bjim na për supermerkato. A, shpeja kina shiqir zotit, kit. Po. Ama kur kini hongër be ju bukurosha buk shpeje herën e fundit? Se di, valla, ku marro. Se dini me vllajn se vukamejt elementarja e në luksi ju. Të lutem. Do me thonë luksi për te është Ama te, ç'ta unë të kuptoj te se ç'është unë luks, o, se- ama nëse regjia Nësa pak ta kuptoj, ama na la nuk jam pajto të të kallzoj drejt. Te dë pajtohesh, Se- a di se ne Pse për shembull luks është Tom Li shpeje so. Për shembull, o luks Tom Li shpeje se ne tetrapakun shkojmë me bjim, qi shpejm nuk e dim, ama Tom Li lopës ka qenë elementare ma para. Po. Ta e na u bo luks, shkojmë me bjim me pare. Po. A si i bie muhabeti muhabetin e qel? A di çe? A Qerja për shembull, Po. qerja nuk ka më luks. Po. Qerja o elementare. Na mere krua me këtë veshin. Kruesh të Na vesh. mere krua me këtë kadale zorë. Hop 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 hop. Më të të kaçë. Kam qash. Rregull jemi regjia. Okej. Qerja nuk ka vazhdim. më luks. Po si. Qerja o gjë elementare. Po si. Ma para ka qenë kali gjë elementare. Po si. Kush ka pas qere kanë thonë, ja, ja kjo o luks. Po si. Ata e njerëzit kanë bo shtalla me kol, me patka, me shatka, me gjoja, me, me sende. E ne, ne shkojmë me qere, vizitojmë patka, shatka, kol, luksuzi. ose luksuz o bo kali jednostavno. Po, Qa po, du të po. ta thom une, luksi e ne, patka e ne, shatka. Tamam, tamam, taj. Ne luop, kina pjot, Po. ama shkojmë ham gjatë danske. e nuk ham gjatë Regjia, shpeje. Të ka drejt, amën. Ku o, më vërtet be ku o dallimi për shembull i gjathit danskës e ne gjathit ton për shembull. Po s'ka kushtim jele, sa glon këto lopët tona, ato në dansk mjelin, me Mirë. Gjiz për shembull, O, gjiza, po kur kjo gjiza hongër duhet, gjiz, gjiza duhet herën e varet, fundit. duhet varet. Gjiza ka Jesus. Ka marifet, dënjoni tuër ta bone, o Adis, Oh, Jesus! dënjoni e bon atë gjizën. Ta ne s'unë e bojmë atë gjizën. Shkojmë e bjim gjizën. Ah, respekt, Nëse, respekt. nëse, Lila, respekt. Keni dallashek Dakor, do gjom, gjoja. më dakor, duket se. gjom. Dakor, gjom, regjia ma kam tek një herë moti. Isha ke daja, tani kisha një masë të vogël. Helbet më don efektin të talishi. Ha? No, lje pa, lje pa efekt. Lje pa Nuk se ka na nevojë mbeti. se më duhesh ki zot. Më duhesh ki zot. Te Lila. Kisha një masë të vogël unë ke dajat. E ne për shembull duheshte tamël, nuk kisha pikati marr, e ne kishin një cap. Dhe shkoj, do ta mjel capin une. Nuk disha, nuk sefte, din ti se s'na ka ra rasti, unë jam rrit në Gostivar për shembull. Regjia, a e di se Ka interesant dale ishte? pak se te nuk je në tem duke çi Na na bësh. le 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 le. le. O vlla, A? e mjelën, kap, do me thonë, kishte një teknik të mjel me në capit që Au, au, au. Te po Po pse të qeshe, nuk ka mare E mjeli Dale. Ola, ki këton di mjele, nuk e di që isha problemi këtu Adis. Jalla o pa ve Adis. Ah. Dë një muzat mo ke mjel dhe një. A? Si e mjole capin be Adis? O vlla, si e mjole capin be. Hor na boni. Adis i ka mjel Dhej, o capin. Alil, se gabim Nale, nale, ma me se rezillek. Dhej, Alil, dhej Shkom kot. Adis. Ka dale prej. Se kisha ngjo vlla, jem se Dhej, mjel Alil, capin. nuk cap, më A ja fal dha e mocës ta peje. Nëse Dhe vazhdoni ishte. kështu, ej, nëse vazhdoni kështu. Regjia, në rregullina gabim, Unë da gabim u angazhoj shpreha. njeri për t'i ndro kamerat se unë nuk mund të më pratis ju. Nuk ka plus 18 kjo, plus 12 është, cap është. Nuk, nuk ke ca. Nejse mos e ekzagjero çat shumë Halil. Cap mjele sa. Dosha E ngjova e në këtë. dhej Halil. Tomël dhej, se gabim u shpreha. Dheja ishte e kuqe e Kërkoj bardhë. falje, dhe e kuqe, nuk i vjen era Tomlit. Ene Ka ishte dalë. një eksperiencë, do me thonë, një gjë interesant për mua se sefte nuk kisha pa asnjëherë cimilet. Ne Cap. provova dheja. Më herë pas ke pas Dosha një thon- eksperiencë në për shtat. Po, një herë një jetë më ka ndodhur për shembull dhe nuk nuk kam Si, faj. si, si, s'ka Nuk ndodhur, kam ma. faj unë. Ke muzati, ke mushka. Shumë budalla ki. Me që jemi këto ke shtalla, ke lopa, ke capi. po pula gjalla kur keni parë dhe fundit. Që unë për shembull kom harru një kotar pulash kur kom pa, beson o. Pula regjia. s'ka, be ati s'ku do shofish pula, se marrë o mot mash pula ke shpe. Po s'kom pa be pul, gjallë nuk kom pa. Ku ke pa ti pul? Unë kom pa, Ku? kanter ku luj. Ka përcem pula dhe në Ke pazari. Italian. E gjalla. A i vret atë pulat? Troshka i bëj. S'ka be, s'ka një kotar me pula nuk i S'ka. ta shofish o vlla. Do me thonë lukso S'ka, kotari do pula. me thonë kotari pul, pul pulave, gjallë, mo, ke pa. nuk ka- Unë pul gjallë s'kom pas kërkundi. Ne po, lutem. Ku Po, janë mo. pulat? Pulat janë në për shipka. Piqen pulat. Pul në hell. Pul në prush. Në saç. Digjen pula. Ka dalë me më Tishëm dalë. për te. Më, më dalë, e, jeni të më qikë ti teme. jeni të më qikë ti teme me Në këto. rregullin, në Pula Pula në të për hell. shipka, capat. Ka dalë pak. Kemi prap ke A be ka muhabeti. për shqipkën që piqen pulat. Tamam, kemi prap ke Ama muhabeti. ki je shumë shumë Do me thonë, Sës. Halil, si mas tje, luksuzi janë këto sendet elementare që kanë qenë përpara. Për shembull, ta unë i shoh nëpër sallata, rukola, avokado. Ato janë gjërat elementare. Ato Për janë nuk ka momentin, mo patliqon uh, spec qep gjosen. Ti shkon ke shtëpia, të kërkon gruaja avokado. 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 E vërteve, pse Se s'ka? Tre breza para kit avokado kina hongër ne. Kit rukola, mango. Liat kina nejse ne tam do pem, si quhesh ato si molla si ishin kaki. Qirën me mollat. Kaki. Ka, Atë atë janë molla, ama kinesqe? Kinesqe, no, unë se Japoneze, unë janë fal. gjita kështu një herë mendova se moll është, ajo duhet si mushmull ishte. Si patliqon ishte, si duket. patli, no, shije kishte çeshet qines si na mësu. Po, a me që jena ke avokadoja, pse në pazar nuk shesin avokado, Alil, se unë s'kom pa kështu të nuk ka dalë po pse në pazar. Ja ki kur ke qenë në pazar në fund? Me nder me thonë. Ndër me thonë. Nëse s'kom qenë gjatë vakët, apo? Pse për shembull ki fenomen? Pse nuk shkojmë më në pazar, po shkojmë në supermerkat. Merkato, po, nuk shkojmë në pazar se marre është. Po nuk ka ashtu me kartis për ta kucat. Shtring. Po, Shtring. po, Nuk këto, ka shtring që një këto komunistat si morin rrugët me kartica. To asret ti mledhin ato moj DDV, si kucasin. Mledhin ka një dinar, ka një dinar. Po që shto me roga, Alil, që i bëjmë me ne? E këto, këto ke supermerkate ja. Më jep fiskalin, më Më jep. jep fiskalen, ke pazari nuk, Nuk ka. funksionon kjo. të E lutem. pse s'ka avokado në pazar? Pse s'ka dhe një Argentinas në pazar që bi dhe një avokado, mango. Shakira nuk shkon në pazar, bje mango e në avokado. Pse pi Argentinë? Po mirë? pi Argentina atë atje buhen ato mango. Avokado, të gjëra. Regjia kim ka Që ne shakitsut. Qepa, patligjona buhet, speci Ku buhet. buhet qepa? Mbajnic. Po si. Sa Qepa kile? ma e merr dinjo, se di Sa sa. kile speci? Nuk e di. Speci speci. 250 dinor o bu kile speci. E si ishte mohabeti specit? Regjia. Si dhe ha mishin pas spec. Gjims kile mish merr me 250 dinora, kile specit o vërtet. 250 Me dinor. vërtet, E me kina vërtet. galen e specit. Okej, e morëm vesh. Do me thonë Ali luksi o bo. që që Luksi kjo? o bo, elementarja o bo, luks. Ashtu. Po elementare kush o? Elementare kush është elementare, që qish është? Telefoni Pa, është me më elementar. luj. Po vëlla, ti pa telefon mendoj i je i shkelur nga ana e shoqërisë nëse s'kije te telefon. A di Ele Si. Te ç'mendon? Pse Për këtë gjo. Pse ndodh ky fenomen? Bro? E, po unë mendoj se Se pike po në capin duket e ope, po. Ma dallasheti E në po. unë e opa. E në unë e Si opa. gabim, gabim shtypi ishte ajo. Ë, unë e mendoj si mas, nëse fillova në pak mendoj se do pajtohem me Të Alin. përputhemi? Po, Do do përputhemi. Do pajtohem me kët. Kjo vin si pasojë e asaj se ne duhet t'i pjasim këshit. Ah. Regjia. Unë e Që si mendoj unë se- si jam të i pjas këshit. Që si te si je tu i Unë jam tu i pjas? pjas këshit. Si je tu i pjas këshit? Me internetin, 1000 me 1000. A, po, i erdh optishki, vllai. Ah, më ne Pa, pa, gjallë, pa. rejte. Del në sherr, ke gjumja për iftar, thot, kom në internet 900 me 900. Radiacia trokon bike shpejt këti, ja. Monitorin e speed testit për jashtë E kalon ke dera, shut pjase këshia. E ne vak, do në wifi në këshiva nuk. Asnjë, no. Ishte Bile sa i pjasim keq, një një muj mrapa dua. Ta i kene, si do të thom. Do me thonë, unë e mendoj se ne ke dysha të thonë. Për shembull, ke ne ka më shumë rëndësi kur shkon shembull ke burimi, tre e porosit peshkun. Kur ta bie kamarieri peshkun, ti para e qet siret, e poston në Para e Instagram. Frensenin. E ne shef sa lajka, mrapa zënë han. Ti do të thoj se pjati e shefa i merr E, peshko nuk. shisho ka. elementare. Po, sa lajka Sa të lajka marrish. të marrish. Te kallzon mu qisho elementare, ta, ta fresh barkun që mo, sun rësh pa me hongër buk cofën, a qesi siret atej. Kush o bo Po, tamam. elementare te? Deri diku pajton. Për deri se e qesim para siret, masi e Pajton, ham, do me pajton. thonë elementare o bo, rrjeti social, digitalizimi. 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 Të lutem. Me erë tho, me erë tho. Te ne, bile bilem, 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 bilem. Colli para se me lind ke ne ka Instagram, Po si. Facebook, TikTok. Po si. Para se me lind, shkojmë ne Ka nickname. Nuk name, ka si thujnë asaj, it's a boy, it's a girl. Në ato shishka që i pjasin. Ajo elementare. Ajo duhet para. Unë s'ma, s'besoj se ka dhe një coll 10 vjetët e fondit që ka lind pa me e dit Po me pjas shishka. populli se ai do a dali. është boy, a është girl. E A ne qysh kjo është? punë e digitalizimit regjia se e hoja i bën këto. Po të lutem, pasi sa lindën fëmia, mm jave parë, urime, Po, si. muji i parë, urime, çeyrek vjetori, urime, Dhomi parë. Përvo pollu vreme, gjims. Gjims vjetori, urime. Mo qesh, Ti ai qeshën. Mo Ai qesh. qeshën se mo qesh te me Asaj vllajn odhe, se o. te odhës je, do shofish për një vjetor, do kërkojnë ke shpeja qere ti bish tocës. Nuk dëni fuston që kështu, dëni sen, po qere do kërkojnë ti bish me vllajn, kështu që hap një sej, Tek dhe e kishte. Problem është kjo Unë puna. jam jam, do të thonë këtë herë nuk shkoj kondër. Ah. Tha jam U përputha, jetum Do bi. me thonë, Jetum përputh. Epizode 3 u përputha. U përputha, Faleminderit. nuk që dorën, Dankeshin. Respekt. pajtohem me te. Që një big up për ju. Unë në qetër kam Sefte. vështrim. Regjia unë në qetër kam vështrim e kuptova pyetjen ki tamam, ki kishte drejt në atë vetën. Okej, a dis një pyetje për te. Urza. Me që ai e elaboroj luk, luks, luksin material. Mhm. A ka mundësi te shembull të, të më kallëzosh mu për luksuzet se ta jo ndajtën e luksuze shpirtërore e në elementare. Abe, unë e mendoj mo se kjo dashneja për shembull, nëse dalim ke e, shpirti ose ke këto A, emocione. a o këto luks sende. shembull dashneja. Dashneja, abe dashnenë e kanë zbulo fukara ato regjia. Se ai fukaraja, jo, se ai fukaraja Nuk nuk më pëlqej ki gjallë. ai Ka nesë ta fukaraja bëj qefin, a? Fukaraja nuk ka pas ku ku ta çojnë në restorane, nuk ka pas shishti bjene, ka thonë që do të shkruaj një poezi, da rej me te bashkë, ku Pa i di pare, o qishe, po poezia. pa pare poezia, është ne. Shkrimtar. Ma kollaj e kije, për shembull, ti thosh të dua, të dua vdes për te, se është pa pare Se sa regjia. ta që është në Dubai, dali Se sa ta që është në Dubai, si helikopter. Të baj marra këta që Po si, e në unë mendoj se këtë dashunën fukarat e kanë zbuluar Do me regjia. thonë, si mas ti je një big up për te, si mas ti Po. je, i bi se te vërteton këtë, si këto kitë poetët, këto poetët, autorët, to Tolstoj, kompozitorët, Dostojevski, sferës, Victor to Hugo. Kit, kit ka ish kanë Kit pjun kanë qenë vëlla jo. Po ur kanë qenë E vllai. ne bile bile kom një thënie të mençur ku thotë dashuria thot nuk ka kufi, ama carin ka. me thonë. Ah, Lila. Ljecarinën e homologaci ka. Dashuri me col tavla. Plus DDV. Provencajt Sa për- sa dashuri përqind ka. e ka. Se di sa përqind e din ato lartë përmendurat ndërzhavësi. E, do me thonë, sh tilëm shakan, shakat më njanë, Hajde. Të bëhemi a serioz. luks, një shoshne e mirë, një bustjeshje. Qep, Alili i din ato. Një big ti up me ki. elaboron. Për shembull Lux qysh është? Lux është e në gjosh golmon për futboll. Ma frek mund gjosh zhiran për të marrë kredit, se sa gjosh një golmon për futboll të vogël. Ose krediti elementar. Di e shkopin atë, më cilët kejce. Uh, Lux është uh, gjosh një igraç për Oksan, taj për Ramazan. Lux është. Bile bilaj qirejnë gur non stop. Ajo i bukiratët full. Asën e gjosh. Aj 30 ditë sinale telefoni, Qëta i për Ramazan këshore vetë. nderimet e meja për ata që e majnë gurin fort. Respekte. Ato janë zonë. Gurmbajtës. Biteve, muj. Luiz Gurakuqa. E, luks është be luks, do me thonë një muhabet i mirë. Kur ke dal tej e në tej me një shoqnej të sinqert kështu bëjmë një kruk na për sherr. Buzëqeshish, po. Çajm pak dert, Pa telefon, a? pa rezerva, pa telefona, Pa rodi njoja. pa i përzi politikën e në interesin. E din, e në ajo bo mo luks. Luks, luks. Shef një njeri tu qesh, mendoj se unë shofish njerëz tu qesh se kiti kanë gajlet. Luks o bëhen e qesh. Luks o bëhen e qeshish me A, vëlla. kjo që qeshin njerëzit me ne këtu. A kjo Uber luksus. kjo Uber luksus. Këto janë luksus të madh do me thonë. Përshëndesim Shijonja luksin. Se në qeshish o bo luks mo. Luks o bo me E në vërtet. atë qeshish sinqerisht. Po sinqerisht folim ne. E po qysh ndodh me ne që qeshim kështu pi shpejti be Alil. Qysh ndodhen me ne? Si pi ka na vin gjithë kjo e qeshmje, si, si na vin? Do me thonë e kena shpejtin rahat. Pi Do me thonë, fukarallekut na. Ke fukaraja ose Ose vda. faja. Pi fukarallekut. o. Nikos ish përshëndesim me në fukarat, që si po na janë. Kit njerëzit i përshëndesim. Respekt, respekt për ju. Qa jo është Adis? Ej, do me thonë dakorti, na? Jemi dakord, dakord regjia? Ja, mendoj jemi shumë Dakord, dakord. u unë veç përputha mund- me, me, me... Keni të shtoni diçka? Unë veç mund të va bëj adetin e të vu rikthini Ajde, një këngë qofim. dashneje. Një këngë dashneje që Kjo ne surprizë për neve. Po, Përsëri e kës na ka kapi kallzo. gitarën. Nuk Kës na ka kallzo. Nuk këtë e bon të nal pak spontan. Muzikën e ne dhe vu argatoj me një këngë vakti që e këndoshim ne në vaktin e çuçkave kur vinte puna ke dashneja, do të thonë, Ajde pak. ke muhabeti jot a di se dashneja vetëm poezia din shkruaj. Po. Dashuria është një kopsh lulesh, kur ulesh, ngulesh. Ti je lumtur e lumtur E unë i shkreti pa fat Ti si flutur, si flutur E unë si pëllum i ngat Ti je lumtur e lumtur E unë i shkreti pa fat Ti si flutur, si flutur E unë si pëllum i ngat E kape shkopi Respekte regjia ma dha zorën prap. Thash më ka dhe kom të një kështu prellasti bjere. Asaj, Mendoj, kumanës. ka ardhur koha ta përdorim zorën përsëri? Mendoj se Ama në zgjidhe nëse- një herë. Nëse duam të lajm pak Pak muhabet për ditën e honë Se e hona mas dere o. E hona mas dere është telespektator të nderuar, faleminderit për suportin që na keni bë deri sot. Vazhdoni me subscribe-a, like-a Facebook, like-a në Instagram, like-a në TikTok. Ju faleminderit shumë.